Për sot do bëjmë një byrek me spinaq edhe me qep të njoma. Kemi zëmbrumin, e kemi lënë të pushojë gjysmore. Për bërësit e tjerë janë, kemi marrë një pako me spinaq, baby spinaq, spinaq e njom, tuf me qep, gjiz, dy kokravez, kopër, vaj edhe gjarp. Do e marrëm spinaqin, do e presim në pjesë të vogla, edhe qepët, dhe do t'i bashkojmë së bashku, duke i fërkuar me pëllëmët e dorës. Do grim edhe kopërën, do rajmë dy kokravez edhe gjizën, dhe do i bashkojmë së bashku. Brumin do të ndajmë në dy pjesë, do tretim pak gjalp dhe përzime pak vaj, do lujem dhe pjesë duke hapur petën, do lujem me vaj dhe me gjalp, do i presim në forma rumbullake, do i bëjmë dy peta, duke kur të mbarojmë së përgatitur i petën e parë, do e vëmë në frigorifer të pushojë pak, ndërkohë do përgatisim dhe të dytën. Kur të kemi përgatitur të dyja petët, do fillojmë të japim një nga një, duke hedhur gjellën në mes. Të gjitha procedurat do t'i shohim përsëri një nga një. Brumi ka pushuar gjysmore, do ndajmë në dy pjesë. Çdo petë që do hapim nga brumi, do ta lyejmë me gjarp dhe me vaj. Mënyra e përgatitjes së petëve këtë radhë dohet ndryshe, pasi çdo petë do e palosim për gjysmë, do presim dy rumbullake, pjesët e mezit që do ngelen do t'i shtrojmë në mes, do përgatisim një herë petë, do e lëmë në frigorifer të pushoj, do përgatisim dhe petën e dytë dhe mbasandaj do t'i japim të dyja petët dhe duke hedhur gjellën në mes. Të gjitha procedurat do t'i shohim përsëri një nga një. Në një tigan kemi vënë gjalp edhe vaj që të tretet së bashku. Tani fillojmë përgatisim gjellën e byrekut. E kemi marrë baby spinaqin, e kemi pastruar, e kemi grirë në pjesë të vogla, edhe qep të njoma, edhe kopri. Tani fillojmë edhe i shtypim me dorë. Derisa të na ulen. Edhim edhe qep të njoma. Vazhdojmë shtypjen së bashku. Edhim edhe kopri. Ne i bashkojmë të tre përbërësit së bashku. Kështu byreku bëhet më i shishëm. E kemi të funduar së shtypur i masën. Tani të gjithë të masën që shtypëm e duar e kemi hedhur në një kuk. Rrafim edhe dy vedhët. Edhim pak kryp. Edhim edhe gjiz. Edhim edhe pak gjalp edhe vaqe tretën më përpara. Dhe marrim të gjithë masën e përzim së bashku. Dhe tani e kemi gati për të ashtruar këtë byreku. Fillojmë hapim byrekun. E kemi lënë brumin kapushuar një gjysmore, e kemi vënë tavolinë e punës. Japim i të punuar. E ndajmë në dy pjesë. E kemi ndarë brumin në dy pjesë, kemi bërë dy kuleqë. E bëjmë një sheste. Tani fillojmë hapim pjesën e parë të brumit.
vazhdojmë apim petën e parë të byrekut. Duke vërtitur petën nga të gjitha anët, e llojmë derisa të hapim petën në mallësinë që neve na duhet. Vazhdojmë të hapim petën. Do ta hapim pak të madhe petën, pasi do ta palosim për gjysmë dhe do ta ndajmë në dy pjesë rrumbullake. Tani e kemi përfunduar sa hapur lipetën. E hapim me tavolina. Dhe marrim të gjithë petën e lëmë me gjarpin dhe vajin që tretëm së bashku. Kemi lyer të gjithë petën e madhe me gjarp dhe me vaj, e palosim për gjysmë. Dhe me ndihmën e dikës, mundohemi dhe presim në rrumbullake. Tani e presim. Kemi prer brumin në dy rrumbullake. I japim të dyja pjesët. Dhe vendosim pjesët që prerëm. Edhe këto në formë rrumbullake, duke plotësuar të gjithë pjesën rrumbullake me peta. E kemi japur të gjithë pjesët që na mbetën nga prerja e dy petëve. E vëmë edhe këtë petën tjetër përmbys, duke i dhënë formë e rrumbullt.
Dhe ta një e marim dhe pusim në frigorifer dhe fillojmë përgatisim edhe petën tjetër. E kemi bërë petën, e lëmë pak në shiste, e vëmë në tepsi dhe pusim në frigorifer deri sa të bëjmë petën e dytë. Tani petën e dytë e futëm në frigorifer. Këtë e nxorëm nga frigoriferi dhe fillojmë tash e hapim njësoj si petën e byrekut edhe një nga fillimi. E hapim sa tepsia. Tani që peta është hapur mjaftueshëm, e mbledhim, marrim një tepsi, e kemi lyer me yndyr dhe e shtrojmë kemi hapur njërën petë sa tepsia, e kemi spërkitur me pak yndyrë, tani i jedhim gjellën dhe e përrapim anëmban në të gjithë tepsin në mënyrë të një trajqme. Kemi përfunduar së shtruari komplet gjellën me spinaq dhe qepë të njoma dhe gjizë ke byreku. Tani vazhdojmë me petën e dytë, shkojmë dhe nëzirim nga frigoriferi. Tani vazhdojmë hapim edhe petën e dytë. E kemi nxjerrë nga frigoriferi. E bëjmë me pak një shiste dhe hapim njësoj si të parën. Kemi hapur dhe petën e dytë, tani e mbledhim. Dhe shtrojmë sipër tek pjesa tjetër. E kemi hedhur petën sipër, tani fillojmë edhe bëjmë kordonin si bëjmë gjithmonë në të gjithë byrekut. Tani që kemi përfunduar së bëri kordonin, fillojmë dhe shtypim me dy gishta. Anë mban të gjithi. Dhe së përkasim me pak yndyrë. Pasi petat e kanë yndyrën brenda. Dhe së përkasim pak sa që mos na diqet. Tani marim dhe presim. Dhe presim në lipa-lipa dhe në pjesë katrore. Tani e presim.
3-4 ore. Tani, byreku ka përfunduar së bëri, e marrim dhe fusim në furrë e pikim temperaturën 325 gradë për rreth 20-25 minuta. E kemi përfunduar së pjekuri byrekun me spinaq dhe me qepsin njoma, tani e lem të ftojtë dhe servirim në byreku është ftohur e kemi serviru në pjatancë. Kjo ishte menuja jonë për sot, byrek me spinaq, qepti njoma, gjiz dhe ves. Ju bëftë mirë.